Banor të Thumanos, Krujës, Fushkrujës dhe zonave përreth vijojnë protestat për të kërkuar akses përmes hyrje-daljeve në autostradën Thuman-Kashar. Edhe këtë të premte ata bllokuan për disa minuta rrugën kryesore, duke bërë thirrje që të ofrohet zgjidhje për mira banor dhe biznese të zonës. Protesta është ndjekur nga një numër i madh i punojësve të policisë së rendit të repartit Shqiponja dhe të ndërhyrjes së shpejtë. Protestuesit bën me dije se një përfaqësi prej 10 banorësh janë pritur në takim nga kryebashkiaku i Krujës, i cili u premtoi për një zgjidhje në rrugë zyrtare, që pritet të finalizohet ditën e hënë nga Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë. Nëse ndodhe kundërta, banorët thonë se nuk do i ndalin protestat, madje do të jenë më të përshkallëzuara. Dje na është premtu që sot do të vjetë një vendim që është marrë atje sipër. Nuk ardh. Ne do të presim dhe deri ditën e hënë. Nëse ditën e hënë nuk do të na japi atë përgjigje që të na dhanë sakt, hyrjen dhe daljen në autostradë, ne do të bëjmë protestë 24 orëshe. Do të bëjmë alternativa tia me dhunë, siç na përgjigjen këtu me dhunë policia, dhe ne do bëjmë çat kinat mundën tonë. Nuk do të kursejmë asnjë gjë. Do ta vazhdojmë deri në momentin që tut vin mjetet për mu hap rruga. Mashtrimet që bëjnë këte, ne s'do t'i pranojmë. Turp kesh sa ka hap rrugën, u bë zeta herë këto. Si dalim, lajm punën, lajm fit, lajm gjitha. Turp kesh i kryeministër. Ministrja Belinda Balluku, ajo e zgjidh hyrje daljen. Ajo është thyrë nga pushimet, pas 2 muaj që ne protestojmë këtu në korrik, në gusht. Ditë në hënë, ajo përfaqësi, le të shkoj, diskutoj me Belindën, të na e sillin projektin se si do jetë hyrje dalja, të bijem dakord se për këtë kemi dalë. Duam hyrje daljen. Nëse nuk u ofrohet zgjidhje si pas premtimeve të mërkurën, banorët do të protestojnë sërish pa afat derisa tu mundësohet aksesi në autostradë. Le ta presim deri ditën e hënë një përgjigje që do vjen nga RSH-ja. Po se erdhi ditën e mërkurë, ato që janë gjithë burrat fort, bin sa më shumë njerëz këtu. Edhe ta djegim prej atje nga Kashar edhe deri këtu po qet burrat gjithë. Momenti që të bëj publike dhe të shohim mjetet e punës këtu, mjetet, në atë moment do nalet protesta. Ndryshe, ndryshe, ditën e mërkurë, jo në 6, se është ditën, në orën 7 darkës që është natën, dhjetë me e provojë burnin Belinda, me gjithë përfaqësuesit politikë që të tërkonë.